Shpresoj që kësaj radhe të kemi fat në anën teknike dhe do për shkak se për shëndetin mental duhet që të flitet shumë dhe jo vetëm në një hapësirë të shkurtër televizive, kështu që nëse ka mundësi tani shpresoj që ta bëj pyetjen tim të preferuar, a dëgjohemi? Të dëgjoni shumë mirë. E, po në rregull. Më në fund, dëgjohemi. Më në fund, po. Atëre, do e përsërisë sërish pyetjen e njëjtë. A është ende tabu të shkohet tek psikolog dhe a ka ndryshuar kjo, a ka evoluar pak me kalimin e viteve, ose është e njëjta gjendje si që ka qënë më parë? Tabuja për të psikologu, vitet e fundit duket si kur është thyër disi, sepse shifrat e instat në tregojnë që të paktën në 4 dhe në 6 muajt e parë të vitit 2022, është rritur kërkesa diku me 50% për të shkuar të psikologu, psikoterapisti dhe të mjeku psikiatër. Është evidente që në bas tërmetit të nëndorit të 2019, por dhe kuptohet post pandemie, kërkesa për tek psikologu, psikoterapisti apo mjeku psikiatër ka qenë më lart për shkak të problematikave që jo vetëm vendi jon, por gjithë globi u has me pandeminë. Kjo bëri që njerëzit nga nevoja dhe nga trysnia e madhe, nga ankthi dhe paniku, të bëshin më pak komplekse për të kërkuar ndihmë në profesionistë të shëndetit mendor. Dhe kjo është... Kështë statistikisht jemi me shifra në rritje, kjo është lajmi mirë që është thyer tabuja, pra nuk kemi më një stigmë në të njëjtat nivele, se po të flasim për krahasimin e stigmës në çdo vend të botës dhe në vende shumë të zhvilluara, ende lexohen le të themi studime ku raportohen që ende ka një stigmë, pra nuk është aq komod edhe në vendet e zhvilluara. Pra nuk mund të thuhet aq lehtë edhe në vendet e zhvilluara. Kështu e thon një sër statistikash. Megjithatë, kuptohet që në krahasim me jashtë, te ne ka qenë më e theksuar. Dhe shpresojmë që të normalizohet në maksimum. Po më tregoni pak, në momentin e diagnostifikimit të një personi me një gjendje të ndryshme shëndetësore në aspektin mental. Çfarë do të qoftë ajo? Si është qasja e këtij personi ndaj të afërmve, ndaj personave nga të cilët ai rrethohet? Gjatë seancave të para ku ne bëjmë një anamnezë, bledim informacion dhe në 2 deri në 4 takimet e para janë për të kuptuar problematikën dhe cilën ka, atëherë ne kuptojmë dhe orientojmë fikse se çfarë është më e mira për ta. Kryesisht ndodh më një herë psikoedukimi për ta. Sepse zakonisht vinë të vetë diagnostikuar, të tipit jam me depresion, jam me bipolaritet, pra janë disa trende që vinë, lexojnë disa informacione në internet ose dëgjojnë nga njëri tjetri dhe vinë të vetë diagnostikuar. Psikoedukimi është gjysma e punës. Kështu e konsiderojnë në gjuhë profesionale, statistikat për terapit ndër më të mira në botë si që të bëtoja apo e moderoja, ku theksojnë që nëse ka një psikoedukim të mirë, pa diskutim që personit do ketë si një zbutje të menjëhershme të gjëndjes dhe të shkuarit dhe të pranuarit problematikat të cilat evidentohen në terapi dhe se si ne të jemi bashkëpunus, bashkë me familjen, që të intervenojnë sa më parë, të zbusim këto simptoma dhe të rrisim efektin e mirë, psikologjik, emocional dhe ndërveprimi social. Familja është një nga të rolet shumë kyçe, ku është një mbështetje jashtëzakonshme, për të lehtësuar të procedurë. Pra, në momentin që kemi dhe familjen bashkëpunuese, problematika bëhet shumë herë më thjesht për pacientin që kërkon terapi, po dhe për ne si profesionistë, sepse kemi një urë mbështetëse të cilën së bashku ne mund të intervenojmë dhe mund të elaborojmë dhe mund të trajtojmë rastin në mënyrën më të mirë dhe më të shpejtë të mundshme. Edhe ju vetë thatë se vinë të vetë diagnostifikuar me disa gjendje të ndryshme shëndetësore. Besoj se të inspiruar nga rrjetet sociale, por a e kanë zakonisht të qelluar gjendjen e tyre ose
thjesht mund të kenë mendime dhe si mundet realisht një person pavarësisht moshës të mundet të vetë diagnostifikohet në thojza, do të thonë cilat janë ato simptomat e para të cilat shfaqen që dhe një person të shohë se këto janë disa shenja të për këtë gjendje shëndetësore, kështu që unë duhet për këto të konsultohem me një profesionist. Atëre, kjo është një pyetje shumë e bukur, faleminderit për pyetjen. Zakonisht bëjnë diferencë një sër gjërash. Përpos që individi duhet të ketë në disfunksion mirëqenien psikologjike, emocionale, sociale, në aspektet të përditshme. Kur individi ka filluar të prish rutinat të caktuara, kur të ketë probleme me gjumin, probleme me ushqyerjen, probleme me përqendrimin, probleme me agjetimin, probleme me ndërveprimin, probleme me fokusin, probleme me kujtesën. Të gjitha këto ne na bëjnë që të kemi një gjendje ankthi, dhe ankthi intensiv mund të kthehet në një panik. Por nëse ne i kemi këto ndjesi për le të themi ose këto problematika 3-4 ditë apo një javë, kjo nuk mund të quhet një çrregullim dhe një vetë diagnostikim. Mund të jetë një gjendje disa ditore për një sër arsyesh. Por nëse disa simptoma, disa karakteristika tipike zgjasin për 2 javë, 1 muaj, me intensitet shumë të lartë dhe me agresivitet brenda ditës, për më të shumtën e ditës, ose nëse kemi një pagjumësi për disa net dhe jo për një natë, atëre vlen dhe theksohet që duhet të shkohet dhe t'i drejtohet pa diskutim ekspertit shëndetit mendor. Dhe jo të vetë diagnostikohet duke thënë, për shumë, ma më vinë më thënë që, për shumë, Valentina, unë javën e kaluar isha në depresion dhe erdha këtë javë. Kjo nuk mund të ndodhi absolutisht, sepse ekziston një ekspert tjetër që i është më i thelluar në fushën e psikofarmakologjisë, pra mjeku psikiatër, i cili mbasi bëhet një vlerësim i mirëfill nga psikologu me 2-4 seanca, kur kupton dhe evidenton se cila mund të jetë diagnoza përkatëse, e orienton te mjeku psikiatër, i cili në varësi të nevojës që identifikon mund t'i përshkruaj trajtim psikofarmakologjik. Mund të jetë një mjekim afat shkurtër, afat mesëm apo afat gjatë në varësi të personit, problematikës, në varësi të traumave që ka pasur, në varësi të reziliencës së tij, në varësi të nivelit të tij të bashkëpunimit ose të suportit të tij familjes, shoqërisë. Dhe pa diskutim, rastet më të mira të suksesit janë kur evidentohen herët dhe kur bashkë me psikologu dhe mjekun psikiatër merre trajtimin në rrugë paralele, gjithmonë kur është e nevojshme për të dy ekspertët. Pra nëse është e nevojshme vetëm për të psikologu, e mira është të ndjeki rregullisht takimet dhe konsultat dhe procesin terapeutik me psikologun. Nëse ka nevojë për një mjekim apo për një trajtim adekuat me të dy profesionistët, ideali është të dy profesionistët, pra mjeku psikiatër bashkë me psikologun. Sepse na ndodh që fillojnë mjekimin, simptomat zbuten dhe më njëherë heqin dorë nga psikoterapia. Mirpo ndonjëherë simptomat ose në pjesë më të madhe të rasteve simptomat mund të ndodhin që të pësoj një frizing, një ngrirje, por ngjarjet dhe përjetime traumatike janë aty dhe janë të pa elaboruara. Ndërko në terapi, në top terapi, në këshillim, counseling, si që shpojnë të huajt, individi ka mundësin që ti elaboroj dhe ti trajtoj të gjitha traumat dhe ti përjetoj dhe ti shikoj nga një perspektiv shumë më konstruktive dhe më optimiste. Dhe kjo gjithë shonë drejt një mirëqenjet shumë të mirë dhe afat gjate të shëndetit psikoemocional. Në regullë, ju përmendët disa simptoma të cilat besoj se për shumë
për shumë persona janë edhe të njohura sepse në këtë mënyrë ato vetë diagnostifikohen sepse kërkojnë simptomat në Google, që mendojnë sa është i mirë, aq është edhe i keq dhe vetë diagnostifikohen. Mirë po, shumica e këtyre simptomave, për shembull insomnia ose gjumi i çrregullt, ndryshime në apetit, ndryshime në rendin e ditës, janë disa gjëra të cilat janë shumë personale dhe shumica e këtyre gjërave nuk dihen me saktësi se si funksionojnë nga rrethi i këtyre personave. Cilat janë ato shenja, ato simptomat të cilat duhet që rrethi i këtyre personave, kur janë në dyshim se mund të ketë diçka që nuk është ashtu siç duhet me ndonjë të afërm të tyre, duhet që t'i kenë parasysh dhe t'i vendojnë theksë të veçantë. Kur ka vështirësi shumë të mëdha me gjumin, me ushqyerjen, kjo do afektoj pa diskutim në shëndetin ton psikologjik. Pra, ne do kemi një mbi ngarkesë dhe mbi lodhje të trurit, sepse nëse truri nuk ka marrë gjumin e mjaftueshëm, ushqyerit të shëndetshme pa diskutim nuk ka se si të funksionojë në mënyrë produktive. Kjo do afektoj pa diskutim në gjendjen emocionale. Ditën tjetër ne do ngrihemi të lodhur, të raskapitur, të përgjumur, të pa përqëndruar, kjo do na afektoj në punë, në shkollë, në cilësinë e ndërveprimit me njerëz, do na bëj më të përgjumur, më të agjituar. Pra, këto nuk po them nëse ndodhin një ditë ose dy ose një javë, por kur këto ndodhin për një kohë të gjatë, dhe kur ky individ që dikur ka qenë i shëndetshëm, dikur ndërvepronte, flinte, u shqej shëndetshëm, nuk ishte gjendje paniku përpara një situate të caktuar, nuk ishte shmangur përgjegjësitë e tij apo të saj në punë, apo shkollë, apo në profesionet të caktuar, kjo pa diskutim çon në një shqetësim, sepse sa më shumë të bësh rezistencë për t'i mbartur këto, aq më shumë ato mund të mbivendosen dhe mund të bëhen edhe më të vështira për t'u trajtuar. Pra, sa më parë të shkojmë të kërkojmë një konsulencë, të qartësohemi të paktën që me çfarë kemi të bëjmë, aq më mirë është. Problemi i disa nga rasteve që trokasin në studion psikoterapeutike është sepse përpiqen që t'i gjejnë në një forum shumë më të shpejtë dhe më të lehtë. Marrin sugjerimin nga njëri tjetri, çfarë more ti kur kalove një gjendje, çfarë pive ti dhe i marrin po të njëjtën mjekim, shkojnë e blejnë vetë nëpër farmaci. Problematik tjetër është lexojnë internet dhe keq informohen. Një tjetër problematik nga ideale, le të themi, është që i drejtohen më njëherë mjekut psikiatër. Të i drejtohesh mjekut psikiatër është shumë gjë e mirë, sepse është ekspert i fushës për përshkrimin e medikamenteve. Por ideali është të bëhet një konsultë psikologu ose psikoterapisti. Dhe nëse eksperti shëndetit mendor e vlerëson që situata ka nevojë të shikohet dhe të vlerësohet dhe nga mjeku psikiatër, atëherë referohet në mjek psikiatër. Sepse nëse do shkosh te mjeku psikiatër, ai nuk ka një procedurë psikoterapeutike siç e ka psikologu, ai të vetmi formë terapeutike ka mjekimin. Që automatikisht do përshkruaj mjekim. Mjekimi ndodh që të japi një efekt të menjëhershëm dhe njerëzit i mpinë simptomat. Dhe simptomat janë të mpira, janë aty. Dhe kur ka atake paniku, ato do pulsojnë një moment të dytë. Nëse marrim mjekim të nxituar, është një lloj sikurse ne kemi një temperaturë dhe po marrim antipiretik, po nuk po shkojmë te burimi se çfarë shkaktoi këtë temperaturë. Pra, burimi i traumës, përjetime traumatike, ajo çfarë ka ndodhur në të shkuarën, ajo çfarë trupi dhe truri po të pulson dhe po të kërkon ndihmë nëpërmjet simptomave të ankthit dhe të atakeve të panikut. Pra, prandaj e përmenda që procesi i terapisë, psikolog ose psikoterapist me mjek psikiatër në rastet gjithmonë kur vlerësohet që duhet, është idealja për një shëndet shumë më të mirë mendor ose për një trajtim të mirë fillt dhe adekuat afatgjatë.
Kështu që gjithmonë duhet psikologu të jetë ajo halka e parë e të gjithë rrethit, personit dhe gjithçka tjetër. Në gjithsesi, pas pak do të flasim dhe për rolin dhe se si mund të ndihmojnë rrethi, familja, partneri, shoqëria në këto raste, por pas një hapësire të shkurtër publicitare, kështu që do shkëputemi për shumë pak dhe rikthehemi sërish në studio me informacione të tjera. Të vazhdojmë tani bisedën me një pyetje shumë të thjeshtë, shumë të qartë drejtuar psikologës tonë. Cili është roli i familjes, i shoqërisë, i partnerit, në atë raste kur dikush është i diagnostifikuar sidomos me gjendjet më të shpeshta, mendoj unë që janë, si që janë ankthi, depresioni, bipolarizmi, pra gjendjet të cilat tashmë i kemi dhe më të njohura, por janë edhe shumë të shpeshta, do thoja, me kalimin e viteve. Normalisht stili jetesës, mënyra se si jetojmë, mënyra se si mendojmë. Kështu që cili është roli i rrethit në këto situata? Faleminderit për pyetjen. Roli është i jashtëzakonshëm. E theksoj gjithmonë që bashkëpunimi me rrethet shoqërore, me familjen, me miq, me të afër, me kolegë, e bën procesin shumë herë më të lehtë dhe terapinë shumë herë më cilësore. Ajo që farë unë gjithmonë ju them, edhe kur punoj me fëmi, po edhe kur punoj me të rriturit, është që në terapi do jetë një orë në javë. Pjesa tjetër e ditës është me familjen, me miq, me kolegë, me të afërm, kështu që roli i tyre është i jashtëzakonshëm. Ka raste ku në problematikat caktuara, mua më duhet të tras partnerin, ose ndo një pjesar të familjes që është person, le të themi, ose pika e tyre e fortë. Pra ku mund të mbështetim për të bashkëpunuar. Dhe kjo gjë na e bën procesin shumë herë më të mirë për pacientin i cili ka një problematik ose një çrregullim të caktuar. Po a mund të na bëhet zakonisht, sidomos shoqëria, edhe tek ne të rinjtë gjatë adoleshencës, a mund të na bëhen sidomos jo vetëm, por sidomos shoqëria psikolog? Shoqëria mund të bëhet psikolog, mund të bëhet guzhinjer, mund të bëhet mjek, mund të bëhet gjithçka në mënyrën e vetë. Por asnjëherë nuk e zvendëson do profesionistin për katës. As mësuesin, as psikologun, as... Pra, është një support shumë i mirë. Është një, le themi, një këmbë shumë e mirë mbështetëse. Le themi që një tavolinë zyre ka 4 këmbë, dhe një nga këto këmbë është shumë e rëndësishme dhe shoqëria apo familja, por pjesë e rëndësishme për të evidentuar, për të diagnostikuar, për të trajtuar probleme të shëndetit mendor apo qoftë edhe gjendje psikoemocionale, patjetër duhet të drejtohemi ekspert të fushës për problematikën përkatëse. Sikurse për dhëmbët shkojmë te dentisti, për zemrën te kardiologu, etj. Me radhë, edhe eksperti i shëndetit mendor ka një emër, ka një studio, ka një vend ku personat që kanë një gjendje, një ngarkesë psikologjike, një ngarkesë shpirtërore, që afekton në jetën e dhe cilësinë e tyre të jetesës, patjetër aty është vendi i dur për problematikat përkatëse. Tani me qënë se koha televizive nuk më lejon që të marrë shumë shembuj, do doja të ndalesha në një shembuj specifikisht, sepse kam rastisur shumë rast të kohëve të fundit, kur bëhet fjalë për depresionin postpartum. A mendoni se partnerët, edhe familja, por sidomos partnerët, ju nevojitet ndoshta një trajnim më tepër, ose duhet që të jenë pak më të kujdesshëm, ose ata thjesht duan të ju ndihmojnë partnereve të tyre, por ja që nuk din se si mund të zgjidhet ky problem në thojza nëse mund të quaj, dhe si mund të jenë edhe partnerët më efikas në të kalimin e kësaj gjendjeje? Unë gjithmonë mësoj gjithmonë formës preventive. Ajo që farë unë zakonisht sugjeroj tek vajzat ose gratë që janë një pritje të ëmbël, është që të ndjekin gjatë shtatzanis dhe konsultat e psikologu. Nuk po them ndoshta të rregullta sepse në varësi të problematikës dhe të gjendjes. Është shumë e domosdoshme të ndiqen gjatë shtatzanis, sepse tek këto vajza dhe gratë të cilat presin të bëhen nëna, ka një sër ndryshimesh në fiziologjinë e tyre, në psikologjinë e tyre, në biologjinë e tyre, në jetën e tyre. E tërë ekzistenca e tyre ndryshon. U ndryshojnë trupi, u ndryshon rutina, u ndryshon jeta, u ndryshon ushqyerja, gjumi,
statusi, të gjitha me radhë. Unë them që një vajzë ose grua që është shtatzën, nëse ndjek konsulta të pakta, të shpeshta, jo të shpeshta, me psikolog, e ka bërë fazën e parandalimit. Pra, është më pak e predispozuar për të shkuar në postpartum. Nëse shkojmë në postpartum, atëherë do vëmë re, pra familjari do vëri re që ka një ndryshim të jashtëzakonshëm në gjendjen e saj. Probleme me gjumin, me të ngrënin, shpërtime në të qara, luhatje humori, probleme me atashimi me fëmijën, pra një sër problematikash që evidentohen dhe shikohen duhet drejtuar se s'bën dhe sa më parë tek psikologu për të bërë një vlerësim fillestar. Dhe pasaj nëse do jetë nevojshëm një vlerësim më i thelluar. Sigurisht partneri, familja origjinës, janë edhe shoqëria, janë një suport i jashtëzakonshëm dhe në atë kohë, ku vajza ose gruaja nëna e re, ka nevojë të jashtëzakonshëm dhe për ata. Kështu që duhet sidomos nënave të reja përveç se t'ju falim dashuri normalisht sepse kanë sjell një jetë të re në jetë, duhet edhe që ti mirë kuptojnë ndoshta kur bëjnë ato të cilat ne që nuk e përjetojmë i quajmë teka ose naze. Ju faleminderit shumë për gjitha këto këshilla, shpresoj që të kemi mundësi një herë tjetër për t'u zgjeruar dhe më tepër, pasi mendoj që është një temë shumë e gjerë. Me kënaqësi. Faleminderit për ftesën. Ishte kënaqësi e jona. Kalofshit mirë. Ndërkohë, ne miq, këtu e përmbyllim dhe emisionin e ditës së sotme. Unë përveç se e përshëndeta zonjën Valentina Tela, ju përshëndes dhe ju dhe uroj që të keni një mbrëmje sa më të këndshme dhe shihemi sërish nesër në pot njëjtin orar.